Kohë të fundit, Bregdeti i Florës është kthyer në një vend turistik edhe për specet që cilësohen të ralla për brigjet tona. Në këto ujra janë konstatuar 4 raste peshkaqenësh, të cilët janë kapur pranë brigjeve të detit. I kontaktuar nga Anjë Report, shefi i Inspektoratit të Peshkimit në Vlorë, Reshat Xhelili, thotë se nga ky fenomen i rrallë nuk duhet krijuar panik, pasi Vlora është një vend turistik dhe nga këto gjallësa nuk paraqiten rrezikshmëri për njerëzit. Këto ndoshta vinë për motive të ndryshme, ndoshta për arsye të lojës globale, për arsye të rrymave të ndryshme detare që përcjellin ato deri në ujrat tona. Por do të theksoj, për të mos sjellë panik edhe të qytetarët e qafë Vlorës, që nuk janë specie të rrezikshme. Bregdeti i Vlorës është një ndër më të frekuentuarit në Shqipëri për turistët vendas dhe të huaj. Nëse këto gjallësa do të shfaqen në të ardhmen edhe do të paraqesin rrezik për qytetarët, atëherë turizmi në Vlorë do të jetë shumë i ulët se vitet e tjera. Ky sektor është një ndër pikat kyçe në zhvillimin e të ardhurave të qytetit.